Koncerti dhe steve Aoki në Vlorë, skandali i mungesës së faturave tatimore në nësit e pushtetit lokal. Në zemër të verës, qyteti i Vlorës mirëpriti një nga ngjarjet më të mëdha të vitit, një koncert madhështor i organizuar nga bashkia me dhe steve Aoki në skenë. Eventi tërhoqi mira pjesëmarrës, duke përfshirë zonat VAP, ku shërbehej me shumicë pije dhe shërbime të tjera. Por ndërkohë që qytetarët shionin atmosferën elektrizuese, një problem madhor i zvaritur prej vitesh mbeti në hije, mungesa e plotë e faturave tatimore. Gjatë gjithë mbrëmjes, nuk u pre asnjë faturë tatimore për asnjë shërbim të ofruar. Ky akt, që përbën një shkelje të rëndë të ligjit, nuk kaloi pa u vërejtur nga të pranishmi. Ajo që është më shqetësuese është prezenca e institucioneve përgjegjëse, si policia e shtetit dhe ajo bashkiake, të cilat ishin të pranishme gjatë gjithë eventit. Përveç tyre, vetë kryetari i bashkisë së Vlorës ishte i pranishëm, duke u treguar indiferent ndaj situatës. Mungesa e faturave tatimore në një event të organizuar nga vetë bashkia është një tregues i qartë i neglizhencës dhe, më keq akoma, i mbrojtjes së abuzimeve ekonomike. Si mundet që një ngjarje e kësaj natyre të kaloi pa kontrollin më minimal të dokumentacionit financiar, duke përfshirë fatura tatimore që duhej të ishin lëshuar për çdo shërbim të ofruar? Kjo situatë është një pasqyrë e qartë e korrupsionit të ngulitur në institucionet tona. Një qeveri lokale që mbyll sytë ndaj një shkelje të tillë nuk bën asgjë tjetër veç se përforcon besimin se ligji dhe rendi janë të prekshëm vetëm për qytetarët e thjeshtë, ndërsa zyrtarët dhe njerëzit e lidhur me ta veprojnë mbi ligjin. Në një vend ku qytetarët e thjeshtë ndëshkohen për shkelje të vogla, mungesa e faturave tatimore në një event të tillë është një skandal që nuk mund të kalojë pa u hetuar. Institucionet përkatëse duhet të mbajnë përgjegjësi për këtë dështim dhe të tregojnë transparencë në veprimet e tyre për të rikthyer besimin e publikut. Në fund, është për të përgëzuar që Vlora tërheq figura të njohura si dhe Steve Aoki dhe organizon evente që sjellin jetë dhe energji në qytet, por jo kur kjo bëhet me koston e ligjshmërisë dhe ndershmërisë. Në vend që të mburemi me emrat e mëdhenj, duhet të mburemi me integritetin dhe drejtësinë në çdo hap që hedhim. Bravo Zodi Krajtar, poor Joe per concern.